Kampionati kombëtar i basketbollit për meshkuj ka vijuar me ndeshjet e rallës. Mbrëmjen e së shtunës në Pallatin e Sportit Ramazan Jala është luajtur për balja Teuta Vllaznia. Djemët e detit kanë fituar me rezultatin 92-73. Skuadra e Teutës ka bërë një paraqitje mjaft të mirë, duke u rikthyer kështu tek fitoret. Djemët e detit ja dolën që të mundin skuadrën e Vllaznis dhe realizuan një fitore mjaft të rëndësishme ndaj një rivali direkt në play-off. Lojtarët që realizuan më shumë pik në takim për skuadrën e Teutës ishin Elian Meçaj dhe Kristi Gorea. Fitoria e djemëve të detit është pritur me mjaft emocione nga tifozeria që e kanë përshëndetur në Ramazan Jala, por është përshëndetur me komente edhe në rrjetet sociale.